Tregu i kamionëve është më i egër se kur. Me aq shumë modele, teknologji dhe premtime kursimi, zgjedhja e mjetit tuaj të ardhshëm të punës mund të ndihet si lundrim në një minier toksore. A jeni pyetur se cilat janë vërtet bishat që vlejnë çdo qindark? Ato që do të mbijetojnë kilometrin më të vështirë dhe do t'ju japin rentabilitetin që ju nevojitet? Harroni listat gjenerike. Sot shkojmë nga i 18 te i pari, duke zbërthyer motor pas motori, shasi pas shasie, për t'ju zbuluar përzgjedhjen përfundimtare të 18 kamionëve që duhet të vendosni në radarin tuaj për këtë vit 2026. Fillojmë me vendin e 18. Numri 18, International LT Series. Duke hapur listën tonë, ndodhet një kamion që mund të përshkruhet si mjeshtri i rrugës së mesme. Dhe në botën e transportit, kjo është një lëvdat e madhe. International LT Series nuk kërkon të thojë rekorde fuqie, as të mbush kopertinat me një dizajn radikal. Misioni i tij është më inteligjent. Të arrijë ekuilibrin e përsosur midis kostos filestare, efikasitetit operativ dhe besojshmërisë afatgjatë. International e arrin këtë me një formulë të studiuar. Kabina e tij e derivuar nga platforma e provuar e Lone Star, por me një fokus më aerodinamik dhe konvencional, ofron një hapësirë pune funksionale dhe komode, pa rënë në teprime. Aty ku shkëlqen vërtet është në qasjen e tij sistemike. Vjen nga fabrika i optimizuar për të punuar me motorët International A46, një blok prej 11 litrash dhe 6 cilindrash në linjë që ka fituar një reputacion të lakmueshëm për qëndrueshmërinë e tij dhe, mbi të gjitha, për kursimin e tij me karburantin. Ky motor nuk është më i fuqishëm i klasit të tij, por dhënia e tij e torkut është e gjerë dhe sheshtë, e dizajnuar për të mbajtur rrotulime të ulta dhe një konsum të përmbajtur në rrugë të distancave të gjata. LT është kamioni që zgjedh pronari operator ose flota mesatare që prioritizon numrat në fund të muajit mbi duartrokitjet në një konvent. Teknologjia e tij, si sistemi i menaxhimit të trenit të fuqisë International, është e orientuar për të nxjerrë çdo kilometër shtesë nga depozita. Nuk është më emocionuesi, por në një biznes me marze të ngushta, aftësia e tij për të ekuilibruar balancën e shpenzimeve dhe të ardhurave me aq shumë konkurrencë e kthen atë në një pikë nisjeje formidabile dhe të arsyeshme për çdo listë blerjesh. Numri 17, Kenworth. 68. Nëse ka një fytyrë që përcakton besueshmërinë në rrugën amerikane të 10-vjeçarit të fundit, është ndoshta ajo e Kenworth T68. Kjo nuk është një kamion i ri as revolucionar, është evolucioni një koncepti fitues, i lëmuar deri në obsesion. T68-0 është kali i punës par excellence, modeli që flotat e mëdha dhe shoferët e pavarur kanë zgjedhur masivisht sepse thjesht funksionon. Dizajni i tij aerodinamik, me atë ball karakteristik të pjerrët dhe farat e firmës, kaloi nga të qenit modern në ikonik. Kabina e tij është një standard i industrisë, e gjerë, mirë organizuar, me një cilësi materialesh që i reziston kalimit të viteve dhe kilometrave. Fuqia e madhe e T68-0 është shkatësia e tij e jashtëzakonshme dhe personalizimi. Mund ta pajisësh me praktikisht çdo motor të tregut, nga eficienti Packard MX 11/10 litrash deri te robusti MX 11/13, ose madje motorët Cummins ose Detroit. E njëjta gjë me transmisionet, akset e pasme dhe interierët. Është një Lego e inxhinierisë së lartë. Kjo aftësi për të përshtatur me çdo aplikim, nga transporti rajonal deri te distanca e gjatë me peshë maksimale, e ka bërë atë kudo ndodhur. Vlera e tij e rishitjes është legjendarisht e lartë, një dëshmi e qëndrueshmërisë së tij të perceptuar dhe të dëshiruar. Ngasja e një T680 nuk do të japë emocionin e një motori gjigant, por do të japë një qetësi shpirtërore të vështirë për të kuantifikuar. Sigurinë që je në timonin e një mjeti të provuar, të mbështetur nga një rrjet shërbimi masiv dhe të dizajnuar për të arritur 1 milion milje pa drama. Është përkufizimi i një sigurimi mbi rrota. Numri 16, Volvo VNR Electric. Këtu bëjmë një kërcim konceptual të nevojshëm. Volvo VNR Electric nuk është në këtë listë sepse është më i qipi ose më i zakonshmi.
Është sepse përfaqëson avangardën e prekshme të një tranzicioni të pashmangshëm dhe është, sot për sot, opsioni elektrik më serioz dhe i menduar për punën reale. Pozicioni i tij në vendin e 16 pasqyron nishin e tij aktual. Nuk është për të gjithë, por për ata që u shërben. Është revolucionar. Volvo nuk përshtati një kamion nafte. Dizajnoi nga zeroja një platformë elektrike. Ofron disa konfigurime baterie, me autonomi që mund të kalojnë 250 km, një shifër që duket modeste derisa analizon aplikimin e tij ideal. Shpërndarje urbane dhe rajonale, shpërndarja e miljes së fundit, operacionet portuale ose në zona industriale. Në këto mjedise, avantazhet e tij janë ndërmuese. Zero emetime, një funksionim i heshtur që lejon dërgjesa nate, një tork instant që e bën të shkathet në trafikun urban dhe disa kosto mirëmbajtje që bien duke eliminuar motorin e naftës, sistemin e shkarkimit, transmisionin kompleks dhe lëngjet e lidhura. Karikimi mund të bëhet gjatë natës në instalimet e flotës. Kabina e tij është e njëjta, e shkëlqyer, e VNR naft, duke siguruar komoditet për shoferin. Çmimi i tij i blerjes është ende i lartë, por për flota me rrugë të parashikueshme dhe që mund të kenë qasje në stimuj qeveritar, kostoja totale e pronësisë fillon të jetë konkurruese. VNR Electric nuk pretendon të zëvendësojë një kamion të distancave të gjata, por të pushtojë një segment ku nafta është jo efikase, ventotëse. Për të qenë pionieri më i mundshëm dhe i ekzekutuar mirë, fiton me merit një vend në këtë listë të më të mirëve për të blerë, veçanërisht nëse vështrimi juaj është i drejtuar drejt së ardhmes së afërt. Numri 15. Peterbilt 579. Gjatë viteve, Peterbilt 579 ka qenë kundërpika elegante dhe efikase ndaj modelit 389 klasik. Nëse 389 është një cowboy, 579 është një pilot avioni. Ky kamion ishte një nga të parët që çoi aerodinamikën në qendër të dizajnit në Amerikën e Veriut, jo si një shtojc, por si filozofinë e tij qendrore. Rezultati është një profil i skalitur nga era, me deflektor të integruar, skara që mbilen për të reduktuar rezistencën dhe një rrjedh ajri të menaxhuar për të ftohur motorin me përpjekjen minimale. Ky obsesion për ajrin përkthehet drejt për drejt në kursime karburanti që mund të jenë vendimtare. Por Peterbilt e di që një shofer kalon orë të tëra në kabinën e tij dhe 579 përgjigjet me një nga interierët më të rafinuar të tregut. Materiale të cilësisë më të lartë, izolim akustik i jashtëzakonshëm, ndenjse me komoditet të madh dhe një ergonomi e menduar për udhëtarin në distancave të gjata e kthejnë atë në një vend ku mund të jetohet. Nuk është vetëm komoditet, është produktivitet. Një shofer më pak i lodhur është një shofer më i sigurt dhe eficient. Sa i përket mekanikës, ofron gamën e zakonshme të motorëve Packard, Cummins dhe Detroit, me një përzjedhje të gjerë transmisionesh automatike. Shasia e tij është e dizajnuar për të qenë e lehtë pa sakrifikuar qëndrueshmërinë, duke kërkuar atë gram shtesë të ngarkesës së dobishme. 579 është zgjedhja e profesionistit që prioritizon efikasitetin e karburantit dhe komoditetin në rrugë mbi estetikën klasike. Është një kamion cerebral, një instrument saktësie që vërteton se në rrugën moderne, inteligjenca shpesh mund forcën brutale. Evolucioni i tij konstant e mban atë si një referencë absolute në kategorinë e tij. Numri 14. Freightliner Cascadia. Nëse suksesi në shitje do të ishte kriteri i vetëm, Freightliner Cascadia do të përfundonte këtë listë në numrin 1. Është, me një mars dërmues, kamioni më i shitur në Amerikën e Veriut vit pas viti. Dhe ka një arsye të thjeshtë për këtë. Është makina më e optimizuar për biznesin e transportit të mallrave të përgjithshme që ekziston. Cascadia është produkti një inxhinierie të obsesionuar me reduktimin e kostove për milje. Çdo centimetër i karroqerisë së tij është modeluar në një tunel e re. Çdo komponent është vlerësuar për të lehtësuar peshën ose për të reduktuar fërkimin. Motori i tij yll, Detroit Diesel DD15, dhe shoqëruesi i tij, Detroit DT12 i ri, një transmision automatik prej 12 shpejtësish, janë dizajnuar për të punuar në një simbiozë të përsosur, të menaxhuar nga një software që vendos ndërrimin dhe ekonominë e karburantit në mënyrë më të ftohtë dhe llogaritse se çdo shofer njerëzor. Rezultati është një kamion që vendos standardin e referencës në efikasitetin e karburantit për transportin e distancave të gjata.
Kabina e tij, veçanërisht në versionet më të larta, është një apartament birota, me krevate të gjerë, magazinim masiv dhe nivele komoditeti që rivalizojnë një automjet rekreativ. Por gjeniu i tij i vërtet është standardizimi. Është aq i zakonshëm sa çdo mekanik në çdo fshat të çdo rruge di si ta riparojë dhe pjesët janë të disponueshme kudo. Për një flotë të madhe, kjo parashikueshmëri operative është flori. Cascadia nuk do t'ju surprizoj me një dizajn guximtar ose një fuqi shpërtyese. Do t'ju surprizoj në fund të tremujorit, kur numrat të vërtetojnë se ka qenë mjeti më i lirë dhe më i besueshëm për të lëvizur ngarkesën tuaj. Është mbreti për një arsye, zotron shkencën e rentabilitetit. Numri 13. Mack Anthem. Mack Trucks mban qëndrueshmërinë të shkruar në ADN e tij, dhe Anthem është manifestimi modern i atij shpirti bulldog. Nuk është kamioni më aerodinamik, as ai që krenohet me ekranin e fundit me prekje gjigant. Është kamioni që ndërtohet me një trashësi lamarin që ngjall besim, me komponent që duken të mbidimensionuar dhe me një qëndrim pune të fortë që ndihet. Anthem mori robusticitetin e Mack Pinnacle dhe e veshi me një kabinë plotësisht të re, më moderne, me shikueshmëri më të mirë dhe një interier që më në fund barazohet me konkurrencën në komoditet dhe teknologji. Po shpirti mbetet Mack. Zemra e tij zakonisht është motori Mack MP8, një derivat i Volvo D30 që është akorduar për të ofruar një tork brutal në rrotullime të ulta, ideal për të lëvizur ngarkesa të rënda dhe për të përballuar pjerësitë. Transmisioni M-Drive, një automatik prej 12 shpejtësish i dizajnuar posaçërisht për atë motor, e bën ngasjen e tij të thjeshtë dhe eficiente. Anthem shkëlqen në aplikime ku qëndrueshmëria është kritike. Transport rajonal me shumë gjitje dhe zbritje, shërbim kamioni vetë shkarkues, ose çdo situatë ku kamioni vuan më shumë dëmtim se zakonisht. Është kamioni që zgjedh jo sepse premton konsumin më të mirë të karburantit në letër, por sepse premton të jetë në rrugë, duke fituar para, kur të tjerët do të kishin vizituar tashmë servisin. Është një trashëgimi e qëndrueshmërisë e mbështjell me një kostum bashkëkohor, dhe për shoferin që vlerëson soliditetin mbi të gjitha, është një opsion formidabil. Numri 12. Western Star 57X. Ndërsa industria obsesionohet me aerodinamikën dhe peshën e lehtë, Western Star mban gjallë një filozofi ndryshe, atë të ndërtimit të tankeve me rrota. 57X është eksponenti më i fundit i kësaj shkolle, i zhvilluar së bashku me Freightliner Cascadia për të ndarë disa komponent dhe besueshmëri. 57X merr atë bazë dhe e vesh me esencën Western Star, një stil katror dhe muskuloz, një kabinë që ndihet si një kala dhe një aftësi personalizimi ekstrem. Ky është kamioni për njeriu në ndërtimit, pultarin, atë që merr rrugët dytësore dhe rrugët e punishteve ku ballta, gurët dhe gropat janë buka e përditshme. Balli i tij i sheshtë nuk është vetëm një deklaratë estetike, ofron një qasje të pashoqe te motori për të lehtësuar mirëmbajtjen në fushë. Ndërtimi i tij është jashtëzakonisht robust, i dizajnuar për të përballuar torsionin dhe goditjet e terreneve të parregullta. Mund ta pajisësh me motor Detroit ose Cummins me tork të lartë dhe me transmisione të përgatitura për punë të rëndë. Në rrugë nuk është më i heshturi as ai që ka drejtimin e asistuar më të mirë, por kjo është pjesë e sharmit të tij. Të kujton në çdo moment që je në krye të një mjeti pune, jo të një salloni lëvizës. 57X nuk përpiqet të jetë gjithçka për të gjithë. Është një specialist dhe në nishin e tij, aplikime të rënda shërbimi dhe operator që vlerësojnë imazhin e robusticitetit dhe personalizimit nuk ka rival. Është një kujtesë se në disa koshe të botës së transportit, forca bruta dhe thjeshtësia mbeten cilësitë më të vlefshme. Numri 16. Mercedes-Benz Actros. Kalojmë Atlantikun për të gjetur një kamion që nuk është i zakonshëm në Amerikë, por influenca dhe teknologjia e të cilit janë të pashmangshme. Mercedes-Benz Actros është maja e heshtës teknologjike e Daimler Truck në Evropë dhe një model që çdo listë globale duhet ta konsiderojë. Actros nuk mjaftohet me të qenit i mirë, kërkon të jetë inteligjent. Sistemi i tij i asistencës për shoferin më i avancuar, Active Drive Assist, lejon një ngasje gjysmë autonome në rrugë, duke mbajtur korsinë, distancën dhe shpejtësinë në mënyrë automatike, duke reduktuar rrënjësisht lodhjen e shoferit në autostrada.
Kabina e tij është një studim i ergonomisë dhe hapësirës eficiente, me krevate të gjerë dhe një nivel përfundimi që ndihet më premium. Por guri i tij i çmuar i kurorës është mirror cam. Zëvendëson pasqirat retrovizore konvencionale me 2 kamera që transmetojnë në 2 ekrane brenda kabinës. Kjo eliminon pikat e qora, redukton zhurmën aerodinamike dhe përmirëson shikueshmërinë natën ose me kohë të keqe. Motorët OM470 dhe OM471 të Mercedes, të lidhur me transmisionin automatik PowerShift, ofrojnë një efikasitet të shquar. Actros është një lekcion se si të integrohet teknologjia e fundit jo si një lodër, por si një mjet që përmirëson dukshëm sigurinë, efikasitetin dhe komoditetin. Është ambasadorja e përsosur e sofistikimit dhe inovacionit evropian, një opsion formidabil për operator ndërkombëtar ose për kudo që kërkon të fundit në asistencën e ngasjes. Numri 6. Scania Series. Në duart e top 10-shës, ndalemi para kamionit që ka kthyer kursimin e karburantit në një fe, Scania S Series. Kjo nuk është vetëm një kamion eficient, është rezultati një programi zhvillimi obsesiv ku çdo gram karburanti i kursier është një fitore. Scania e arrin këtë me një kombinim të pamposhtur. Së pari, gama e saj e motorëve, nga DC09 me 5 cilindra deri te DC33 me 6 dhe V8 monstruoz, janë mrekulli të efikasitetit termik, me sisteme injektimi të presionit të lartë dhe turbokompresor me gjeometri variabile që shtrydhin deri në pikën e fundit të energjisë nga nafta. Së duti, transmisioni i saj automatizuar OptiCruise është ndoshta më inteligjenti në botë, duke parashikuar pjerësit dhe duke përzgjedhur marshin jo për nxitimin maksimal, por për konsumin minimal. Së treti, aerodinamika e tij është e hollësishme, me një kabinë që duket e gvendur në një pjesë të vetme për të rrëshqitur në ajër. Por aseti i madh është sistemi i parashikimit Scania, që duke përdorur të vënat e GPS-it dhe të terrenit të rrugës, menaxhon ndërimin e marsheve dhe shpejtësinë e udhëtimit për të optimizuar shpenzimin e karburantit në çdo kodër dhe çdo luxhin. Ngasja e një S Series është marrja e një leksioni konstant ekonomie. Përveç kësaj, kabina e tij me dysheme të sheshtë Streamline ofron një hapësirë jete gjigante me një cilësi ndërtimi të jashtëzakonshme. Është kamioni i zgjedhur nga flotat më kërkuese të Evropës, ku çmimi i karburantit është stratosferik. Për vërtetimin se efikasiteti maksimal mund të shkojë krah për krah me cilësinë maksimale, Scania S Series fiton me autoritet vendin numër 10, duke mbyllur këtë kapitull të konkurrentëve dhe duke hapur derën për elitën e vërtet. Numri 9. Mantk. Duke hapur top finalen, Mantk përfaqëson ekuilibrin suprem midis robusticitetit, efikasitetit dhe një karakteri gjithë terreni që pak evropian mund ta barazojnë. Nuk është më luksozi as ai që ka teknologjinë më tërheqëse, por zotëron një cilësi themelore, një shkatësi pothuajse të pakufizuar. Ndërsa të tjerët specializohen në autostradë, është një lloj në shtëpi duke përshkuar autostradën gjermane të gjatë dhe të sheshtë, ashtu si duke u ngjitur në qafat e maleve të Ballkanit apo duke hyrë në rrugë punishtesh. Shasia e tij është dukshëm rezistente, e dizajnuar për të përballur ngarkesa brutale dhe terrene të parregullta. Gama e motorëve D46, duke kulmuar në atë me 570 kuaj fuci, ofron një tork të pamas dhe një besueshmëri të provuar në kushtet më të vështira. Por gjeniu i vërtetit modern qëndron në efikasitetin e tij. Sistemi MAN Efficient Cruise, së bashku me transmisionin automatik tip Matic, parashikon terrenin dhe menaxhon shpejtësinë dhe ndërimet për një konsum optimal. Kabina e tij, veçanërisht në versionin XLX, ofron një hapësirë jete gjigante, me një krevat me madhësi pothuajse familjare dhe një dizajn funksional dhe mikpritës. Është kamioni i pragmatikut kërkues, i operatorit ndërkombëtar që ka nevojë për një makinë të vetme për të mbuluar rrugë të ndryshme dhe sfiduese, nga veriu i Evropës deri në mesdhe, pa lëshime në besueshmëri apo ekonomi. Nuk bërtet praninë e tij, por aftësia e tij për të bërë punën, çdo punë, ditë pas dite, me një efikasitet të matur dhe një soliditet të palkundur, e bën atë mjetin gjithë terren par excellence dhe meritues të këtij vendi. Numri 8. Kenworth 990. Nëse T690 është kali i punës i flotave,
Kenworth V990 është vëllai i madh, më muskuloz, më prestigjioz dhe i dizajnuar shprehmisht për shoferin pronar operator, që e sheh kamionin e tij si një zgjatim të identitetit të tij. V990 merr balin ikonik të gjatë V4-or të legjendarit V900 dhe e përditson me teknologjinë dhe komoditetin e shekullit 21. Është një kryevepër e nostalgjisë së zbatuar. Ruan atë qëndrim madhështor, atë kofano të zgjatur që bërtet motor i madh dhe atë pranin në rrugë që bën që gjithë të tjerët të duken si mjete të vogla. Por në atë lëkurë klasike, rreh teknologjia më moderne, kabinë me interier luksi të personalizueshëm deri në detajin më të vogël, sisteme info-argëtimi të gjeneratës së fundit dhe gjithë efikasitetin që motorët Packard MX dhe Cummins X15 mund të ofrojnë. Është kamioni për atë që nuk dëshiron të zgjedh midis stilit klasik dhe rendimentit modern. Konfigurimi i tij i aksit të parë lejon një kapacitet më të madh ngarkese në rrotën e pestë, duke e bërë ideal për operator të platformave të sheshta ose transport të specializuar. Ngasja e një V990 nuk është vetëm një punë, është një deklarat. Është zgjedhja e artizanit të rrugës, e profesionistit që investon në mjetin më të mirë sepse emri i tij është i pikturuar në derë. Vlera e tij e rishitjes është monumentale dhe aftësia e tij për t'u personalizuar e kthen atë në një pjesë unike. Në një botë që homogenizohet, V990 është një bastion i krenarisë personale dhe artizanatit mbi rrota. Numri 7. DAF KFG+. Kur DAF prezantoi gjeneratën e re KF dhe mbi të gjitha KG dhe KG+ me kabinat e tyre me dysheme super të shesht, nuk lancoi vetëm një kamion të ri. Rishkroi librin e rregullave mbi atë se çfarë do të thotë të jetosh në rrugë. Kabina e KG+ është, pa diskutim, më e gjera dhe më revolucionarja nga ana e banimit në treg. Duke lëvizur motorin dhe komponentët e tjerë, DAF arriti të krijonte një hapësirë të brendshme me një lartësi që kalon 2,20 metra, një dysheme plotësisht të shesht nga dera në derë dhe një vëllim që duket si një dhomë hoteli e vogël. Kjo nuk është një luks i tepërt, është një kërcim kuantik në cilësinë e jetës së shoferit të distancave të gjata. Të kalosh javë në atë hapësirë është rrënjësisht ndryshe nga të bësh atë në çdo kabinë tjetër. Kombinoje këtë me efikasitetin e jashtëzakonshëm të motorëve Packard MK prej 11 dhe 13 litrash, që udhëheqin vazhdimisht provat e pavarura të konsumit të karburantit, dhe me një aerodinamik të jashtme që është një nga më të mirat e Evropës. DAF KG është kamioni që prioritizon qenien njerëzore brenda makinës. Propozimi i tij është brillant. Një shofer i çlodhur, komod dhe që mund të lëviz lirshëm në shtëpinë e tij, është një shofer më produktiv, më i sigurt dhe më lojal. Nuk është më i fuqishmi në katalog, por kombinimi i tij, një efikasiteti lider në klasën e tij dhe një komoditet i banimit të pakallueshëm krijon një propozim vlere aq bindës sa ka detyruar të gjithë konkurrentët e tij të rimendojnë dizajnet e tyre. Për revolucionarizimin e konceptit të kabinës, fiton vendin e 7. Numri 6. Volvo VNL. Pas viteve të dominimit të VNL-së së mëparshme, Volvo nuk prezantoi një përditësim të thjeshtë. Lancoi një revolucion. Volvo VNL i ri është një rishpikje nga buloni i parë, një kamion i ndërtuar rreth 2 shtyllave absolute, siguri e lidhur dhe efikasitet total. Dizajni i tij i jashtëm nuk është vetëm aerodinamik, është skulpturor, me linja që menaxhojnë rrjedhën e ajrit në mënyrë aktive për të reduktuar konsumin. Por magjia është brenda dhe në trurin e tij digjital. Kabina është një kërcim generacional, me materiale premium, ekrane digjital plotësisht të personalizueshëm dhe një ergonomi të studiuar në milimetër. Është qendra e komandës e një sistemi nervor digjital. Volvo lidh kamionin si kur më parë. Sistemi i tij i menaxhimit të flotave dhe diagnostikimit është më i avancuari, duke lejuar një mirëmbajtje parashikuese të patmet. Dhe në siguri është një kala lëvizse. Përfshin si standard sisteme si zbutësi i përmbysjes Volvo, asistenti i stabilitetit dhe mbrojtja e avancuar kundër përplasjeve, që jo vetëm paralajmërojnë, por ndërhyjnë aktivisht. Opsioni i motorëve shkon nga eficienti D11 deri te feroci D113, të gjithë të lidhur me transmisionin sublim automatik iShift.
Ky kamion është dizajnuar për operatorin që i sheh të dhënat dhe parandalimin si asetin e tij më të mirë. Minimizon rrezikun, maksimizon efikasitetin dhe mbështjell shoferin në teknologji që kujdeset për të. Nuk është një evolucion, është një pikë ktheje. Për vendosjen e një standardi të ri në mënyrën se si një kamion mendon, mbron dhe komunikon, Volvo VNL zë me autoritet vendin e 6. Numri 5. Freightliner e Cascadia për flota. Ndërsa Volvo VNR Electric hapi rrugën, Freightliner e Cascadia është industrializimi i elektrifikimit. Nuk është një eksperiment, është produkti i Daimler Truck, prodhuesi më i madh botëror, i destinuar për të pushtuar zemrën e tregut, flotat e mëdha të shpërndarjes rajonale. Pozicioni i tij në top 5 pasqyron që elektrifikimi nuk është më një nish, por një opsion kryesor për një aplikim masiv. I bazuar në platformën shumë të provuar të Cascadias, Cascadia ofron besueshmërinë dhe njohurinë e shërbimit të vëllait të tij naft, por me një tren lëvizës plotësisht elektrik. Me opsione baterie që ofrojnë deri në 250 milje autonomi dhe një fuqi të vazhdueshme që kalon 400 kuaj fuqi, është i përmasuar në mënyrë të përsosur për rrugë vajtje-ardhje nga qendrat e shpërndarjes, shpërndarje urbane dhe rajonale. Avantazhi i tij i madh është shkalla. Duke ndarë aq shumë komponent me Cascadian, adoptimi i tij është më i thjeshtë për flotat, trajnimi i mekanikëve është më i lehtë dhe kostot, me vëlimin e prodhimit, ulen me shpejtësi. Për një flotë që operon dhjetra ose qindra kamion në rrugë të parashikueshme, Cascadia ofron një propozim të kostos totale të pronësisë që fillon të mbyllet, me avantazhin e shtuar të përmbushjes së rregulloreve mjedisore gjithnjë më strikte dhe përmirësimin e imazhit korporativ. Është prova përfundimtare që elektrifikimi i transportit të rënd ka lënë laboratorin për të hyrë në fazën e prodhimit masiv. Për të qenë basti më i fortë, i shkallëzueshëm dhe i mirë argumentuar në të tashmen elektrike, Cascadia për flota meriton këtë vend të lartë. Numri 4. Peterbilt 389. Disa kamioni janë produkte. Peterbilt 389 është një ikon kulturore, një simbol i lirisë, pavarësisë dhe fuqisë amerikane që te i kalon industrinë. Të zinte një vend më të lartë në një listë më të mirëve për të blerë, do të ishte të injoroje atë që e bën atë unik, blerën e tij si aset emocional dhe i pandryshueshëm. 389, me balin e tij prej aluminit të shtritshëm, kofanon e tij të gjatë dhe qëndrimin e tij sfidues, është ëndra e materializuar e gjeneratave të kamionistëve. Blerja e një 389 nuk është një vendim thjesht ekonomik, është realizimi i një aspirate. Peterbilt e di këtë dhe prandaj ofron një nivel personalizimi të pashok, nga ngjyra dhe përfundimet e aluminit deri te motori, Cummins X50 ose Packard MX, transmisioni dhe çdo ndërprerës në kabinë. Mund të mos jetë më aerodinamiku, as më eficienti në karburant, por vlera e tij e rishitjes është më e larta e tregut, duke amortizuar koston e tij filestare gjatë viteve. Është një kamion që zhvlerësohet më pak, sepse dëshirohet gjithmonë. Ngasja e tij është një eksperiencë sensoriale unike, pamja mbi atë kofanu të pafundme, tingulli i një motori të madh duke punuar, ndjesia e komandimit të një pjese historie të gjallë. Në epokën e kompjuterizimit dhe homogenizimit, 389 mbetet një dëshmi e artit të kamionit, i ndërtuar me dorë dhe i bërë sipas masës së njeriu që udhëheq. Për të qenë shumë më tepër se një automjet, për të qenë një trashëgim mbi rrota, një investim me shpirt dhe ikona që nuk vdes kurrë, Peterbilt 389 ngrihet në vendin e 4. Numri 3. Scania V8 RS. Arritëm në podium dhe këtu hujmë në mbretërinë e asaj që është pasionante. Motori Scania V8 nuk është vetëm një opsion motorizimi, është një institucion, një obsesion, grali i shenjtë për një legjion shoferësh dhe entuziastësh. I disponueshëm në serit R dhe S, ky blok prej 16 litrash dhe 800 kuaj fuci, me deri në 4000 Nm tork, është shpreha maksimale e fuqisë së përdorshme në transportin evropian. Por madhështia e tij nuk është vetëm te shifrat, është te mënyra se si i jep ato. Me një butësi prej kadifeje, një tingull të rënd dhe të pagabueshëm që është muzikë për veshët e njohësve dhe një kapacitet rimorkimi përpjet që kufizohet me mbi njerëzoren. Ky motor është ndërtuar si një pjesë e sahatit zviceran, me një qëndrueshmëri legjendare.
I lidhur me transmisionin OptiCruise, transformon çdo udhtim në një demonstrim force të kontrolluar. Blerja një Scania me V8 është të deklarosh që rendimenti bruto, eksperienca sensoriale dhe prestigji të pasurit më të mirën në Nkofano vlejnë investimin shtesë. Është zgjedhja e shoferit që do të ngas, e operatorit që ka nevojë për tepricën e kapacitetit për pjerësit më të këqija me ngarkesat më të rënda, dhe profesionistit që do kamionin definitiv pa kompromise. Në një botë që orientohet drejt efikasitetit në çdo kusht, Scania V8 është një kujtesë rebele dhe glorioso që shpirti dhe pasioni ende kanë një vend në rrugë. Për të qenë një objekt dëshire mekanike të pastër, merr bronzin. Numri D, Volvo FH. Me motor D degëzesh të mëngjes ose i save. Një hap larg majës. Gjejmë atë që shumë e konsiderojnë kamionin e plot të përsosur për rrugët kërkuese europiane. Volvo FH. Nuk është më i specializuari në një aspekt të vetëm, por mjeshtri në të gjithë. Kombinimi i tij është dekjeprurës. Në versionin e tij më të fuqishëm, me motorin D650 prej 750 kuaj fuqi, është një titan i aftë të tërheq konfigurimet e peshës maksimale në përmalet më të vështira. Në versionin e tij më inteligjent, me paketën eSave, motor D303 me turbo të përbër dhe parashikim të terrenit, vendos rekordet e efikasitetit të karburantit në distanca të gjata pa sakrifikuar performancën. FH është kamioni që kupton më mirë shoferin. Kabina e tij, veçanërisht në nivelet Globetrotter dhe Globetrotter XL, është një shenjtërore komoditeti dhe hapësire, me krevate gjigant, kuzhinë të plot dhe një nivel përfundimi që rivalizon një jaht. Sistemi i info-argëtimit Delivjes Sensus është më intuitivi dhe i ploti, dhe siguria e tij aktive dhe pasive është standardi i industrisë. Por genialiteti i tij është adaptueshmëria. Mund ta konfiguroni si një monster torku për veriun e Evropës, si një vrapues eficient për autostradat e jugut, ose si një shtëpi lëvizse për shoferin ndërkombëtar. Bën gjithçka mirë, pa përjashtim. Është thika zvicerane e inxhinierisë së lartë, makinat e cila mund të besosh për çdo punë, çdo rrugë, çdo kusht. Për ofrimin e kombinimit më të ekuilibruar dhe kompetent të fuqisë, efikasitetit, komoditetit dhe teknologjisë së kontinentit, Volvo FF kurorëzohet me vendin e dytë të merituar. Numri 1, Kenworth. 610, Next Gen, Freightliner Cascadia. Ve arritëm në maj, por këtu, në kulmin e pragmatikës dhe rentabilitetit, nuk ka një kamion të vetëm, por një çift të pandashëm që përfaqëson urtësinë kolektive të tregut Amerikës së Veriut. Kenworth 610 i gjeneratës së re dhe Freightliner Cascadia, veçanërisht kur janë të pajisur me trenin lëvizës Detroit, mishrojnë konceptin e më të mirit për të bler në sensin e tij më të pastër dhe të pamëshirshëm. Nuk janë më emocionuesit, as më të fuqishmit në letër, por së bashku formojnë një sinergji të pamposhtur. Cascadia është makina e efikasitetit absolut, e rafinuar deri në obsesion në tunelin e erës dhe në softuerin e menaxhimit të motorit. 610 Next Gen merr besueshmërinë e provuar dhe ngre me një kabinë të ridizajnuar, më të heshtur dhe teknologjike, duke mbajtur personalizimin e tij legjendar. Elementi unifikues dhe shpirti i kësaj dysheje fituese është treni lëvizës Detroit DT-10. Ky transmision automatik prej 10 shpejtësish nuk është një aksesor, është truri që orkestron efikasitetin. Integrimi i tij me motorët Detroit është aq i thellë sa menaxhon torkun, ndërimet dhe inercinë e automjetit me një saktësi që asnjë shofer njerëzor nuk mund ta barazojë, duke arritur kursime karburanti konsistente dhe të dokumentuara që përthehen drejt për drejt në fitime më të mëdha. Ky kombinim ofron koston totale më të ulët të pronësisë në segmentin e tij, konsum i ulët, besueshmëri shumë e lartë, vlerë rishitjeje e shkëlqyer dhe një mbështetje shërbimi masive në gjithë kontinentin. Janë kamionët që zgjedhin flotat më të mëdha dhe të suksesshme, dhe pronarët operator më të arsyeshëm, jo për emocion, por për matematik të pastër. Për vërtetimin, ditë pas dite dhe milion milje pas milion milje, që ekselenca e vërtet në këtë biznes matet në bilancin final, Kenworth 610 Next Gen dhe Freightliner Cascadia me Detroit DT-10 ndajnë me çdo merit vendin e parë. Kjo ishte numrimi mbrapsht.
Nga International Solid deri te dyshja e pamposhtur në maj, secili prej këtyre 8 vjet kamionëve ka një histori për të treguar dhe një punë specifike në të cilën mund të shkëlqej. Kujto, më i miri gjithmonë do të varet nga rruga jote, ngarkesa jote dhe xhepi yt. Por me këtë udhëzues në dorë, tashmë ke hartën për të marrë vendimin më inteligjent. Na tregoni në komente me cilin beteni ju për të pushtuar 2026-ën. Regjistrohuni dhe aktivizoni këmbanën për të mos humbur analizën tonë të ardhshme të thelluar. Deri herën tjetër, rrugë të mbar.